Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka komentuar deklaratat e Arben Ahmetajt për Edi Ramën lidhur me aferën e inceneratorëve. Në një intervistë televizive Ahmetaj përcolli mesazhet koduara për Edi Ramën, por edhe u përgjigj direkt duke i kujtuar se loja e kësaj afere mund të jetë më e madhe. Meta tha se nuk është çudi që Rama po hedh Ahmetajn pasi e ka avazë një gjë të tillë. Ktu kemi të bëjmë avazin e përhershëm të Edi Ramës që i përdor shokët një herë për të shkelur ligjin për interesin e tij dhe pastaj i zhytet edhe mthell në baltë, që ai vetë zhytet sa më ngadalë dhe sa më vonë.